I'm a Renard boy. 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 Girl, you used to being quiet till I brought that loud. You say your dollars is a mountain, and your mama your accountant. Mirë mëngjesi, shifë të qyshje. Mirë falinderit, shifë. Aja, mirë, apo lodhë. Princi, që është? Edhe princi është... Mirë. Mirë e ma mirë, s'ka ku me konë ma mirë. Smoothies, dhe më thonë është pijet që bënë prej blurjes pëndëve. Kësa herë të e ditë që jemi në pranverë dhe në Prag e kemi edhe verën, për disa mujna vjen edhe vera, kemi sjellë smoothie, pijet vdopta. Mirë po, qëka është me rëndësishme që preferohet me konsumu shdo mëngjes, sidomos për njerëz të cilët mbajnë dietë, po preferohet për të gjithë njerëz sepse është pije e shëndetshme, sikur me konsumu gjatë ditës molla ose pemë të tjera. Po. Ato vetëm shtrydhen, bën gjitha vitaminat bashkë dhe normal që është shumë mirë për organizmin në mëngjes me konsumu nga një gotë, jo mas bukës. Kësa herë kemi sjell disa smoothie, po për çka bëhet fjalë, shkojmë shohim. Ha, dhe shohim soldien. Për shëndetje, sot jena në Prince Coffee House, kena mi bo pregaditjen e dy produkteve, dy smoothie kena mi bo. Njëri për tyje në quë dua, e pregaditu me mol, gjys banane, një lugara, një filxhan jogurt, mjalt dhe pa kakull për që pia të jetë eftar. Atër, filloj me pregaditjen e produktet, qesim pa kakull, pastaj vazhdoj me molën, banane, një filxhan jogurt, një lugara, mjaltën e qesim, qesim blender dhe produkti fillon më bërë. Këtu përfundon produkti, vazhdoj me shërbim në gotë. Ta shkojna me produktin e dytë, që është Heidi Alps. Vazhdojmë i qesim frutat e malit. E qesim mollën, jogurt, sheqer kristal një lugë, edhe oklat, edhe pak sirup drelza, edhe i përzim. Edhe në fund, produkti është gati për shërbim. Ju boft mirë, shihemi te veni. Këta ishin smoothies nga Prince Coffee House. Prince Coffee House. Prince Coffee House ofron edhe dhjetra, qindra smoothies të tjerë. Qindra? Jo, qindra jo, qindra jo. Është mënyja edhe atë kanë mundësi me zgjedhje në mbi 15 smoothies me pemë të ndryshme. Shumë falënderit. Falënderit për këtë story, të cilën do të shohim për sëri në blokën e shënimeve. Edhe tash, masi herët, më nxas shumë herët, o vënua dhe mësafiri jonë, do të vazhdojmë, do të ashojmë spotin e më të rritë të Dren Abbasit, shkojmë.